Mirë, pasi kemi marrë edhe këto dëna për motin për javën në të cilën jemi, ne do të përqëndrojmë pak te 12 qershori që ishte dje në fakt, por që u shënua dita botërore kundër punës së fëmijëve. Organizata ndërkombëtare e punës e ka shpallur këtë ditë për herë të parë në vitin 2002 për të nxjerrë në pah pikërisht gjendjen e këtyre fëmijëve që janë të detyruar të punojnë. Ne do të ndjekim një material të përgatitur nga gazetarët tona dhe më pas do të kthehemi në studio për ta diskutuar se cila është gjendja e këtyre fëmijëve, se si mund të ndihmohen ata dhe pse janë ende rrugëve duke punuar. Teksa këta fëmijë luajnë dhe argëtohen me njëri tjetrin. Disa moshatarë të tyre detyrohen të punojnë deri në orët e vona të natës. I tillë është dhe rasti 11 vjeçarit, të cilin e takuam ndërkohë që ai na ofrua për të na shitur aksesor të ndryshëm. Arsyeja ime është sepse nuk ja dalët me gjendje ekonomike dhe mamaja na ka braktisur. Edhe është arsyeja vetme që mund punojmë me këtë lloj, sepse të vjedhësh ose të bësh gjëra të tjera nuk është gjë e mirë. Ai dhe motra e tij janë nxënës të shkëlqyer në shkollë, ndërsa në kohën e lirë punojnë aksesorët për të shitur gjatë darkës. Por si nis dita e tij? Nis duke bërë gjërat e njëjta në mëngjes, vazhdoi shkollën, mbar nga shkolla, vazhdoi mësimet, kam drekën, pastaj pas drekës rri pushim, pastaj nga ora 6 vazhdoi dhe dal. Pastaj marr një pushim të vogël që vazhdoi ta haj dhe nga ora 6 deri në 8 mbaroi. Me shumë ëndra dhe dëshira për të ardhmen, ai na thot se nuk ka dëshirë të punoj më. Do ta lej, edhe nuk e di, por më pëlqen më ta bëj. Sepse disa njerëz më tallin edhe më lënë rahat. Edhe pse i vogël në mosh, ai ka një mesazh me shumë vlerë për moshatarët e tij. Mos i gjykoni njerëzit nga pamja. Sepse ato nuk i dini nga brenda se çfarë hallesh kanë. Kaq i vogël dhe me kaq shumë halle në këtë material që na ka sjell gazetaria Ondra Natolura, por do të diskutojmë edhe rastin e djaloshit të vogël, po edhe rastin e fëmijëve që janë të detyruar të punojnë në Shqipëri. Me ne në studio është bashkuar sociologu zoti Gzim Tushi. Mirëmëngjes zoti Tushi. Mirëmëngjes, mirë se erdhët në studio. Mos i gjykoni nga pamja dhe nga ajo që bëjnë tha djali, por gjykoni nga hallet që kanë, se mund të kenë shumë halle. Çfarë mund të ketë një fëmijë 11 vjeçar? Ai duhet të ishte duke luajtur me shokët. Është tragedi e madhe, në fakt, prania e fëmijëve në sektorin e punës dhe sidomos prania e fëmijëve që ndjejnë veten si faktor komplementar mbështetës për familjen. Dhe në orët e mbrëmjes, që do duhet ishte në shtëpi. Absolutisht. Imagjinoni, këta nuk janë fëmijë, këta e kanë fëmininë e djegur, para kohë, ata janë kthyer në forca prodhuese. Do të thënë, një pjesë prej këtyre detyrohen të punojnë pikërisht për shkak të situatës ekonomike që ka familja. Natyrisht, në këtë rast, familja nuk është pa mëkat, cila do qofta e familje. Po ka dhe raste kur për shumë familja është me situatë vështirë nga pikpamja shëndetësore, ku duhen politika sociale mbështetëse për t'i shmangur fëmijët nga punët që bëjnë, nga këto që ne, në sociologji quajmë punë të këqija. Më lejoni ta shpjegoj termin që ta kuptojnë të rishikuesit tonë. Punë e keqe nuk është punë hajduti. Do më thënë, nuk është fjala këtu për fëmijë që vjedhin apo bëjnë krime minore të vogla, si që kjo është një kategori tjetër. Po flasim për ata fëmijë të cilët bëjnë punë jashtë moshës së tyre. Dhe çdo lloj pune, që nga bërja e bijuterive deri tek shitja e bananeve, lypja në rrugë etj etj, janë punë të këqija. Të këqija në kuptimin që janë pa përshtatshme për moshën e tyre. Sigurisht këto punë të këqija që i detyrojnë fëmijët të futen në tregun e punës në mënyrë të parakohshme, ka dokumentacion, ka legjislacion, domethënë për të mbrojtur fëmijët nga kjo e keqe e madhe. Unë kam pasur rastin të kem qenë në shumë takime të organizatës botërore ILOS, e cila është marrë gjerësisht me këtë punë, dhe në fakt edhe në Shqipëri është përpunuar legislacion, janë bërë akte të ndryshme për të parandaluar, ose për të minimizuar punën e fëmijëve. Sidomos të fëmijëve që janë, më përpara i quanin fëmijë të rrugës, po kjo kishte një kuptim pejorativ të rrugës, do më duket si rrugaç. Në fakt ta quanin fëmijë në rrugë, pra çdo fëmijë që nuk është në shkollë, që nuk është në gjirin e familjes, që nuk është në këndin e lojnave, dhe nuk është në ambientet autentike të fëmijëve, po është në rrugë duke lypur, duke lyer këpucë, duke ngritur valixhe, duke shitur bijuteri apo domate, duke kryer punë tjera, kjo është punë e keqe, punë e papranueshme. Unë jam i bindur që në shoqërinë shqiptare
Ashtu si kurse ka faktor ekonomik që mund të jenë objektiv nga një pikpamje, si kurse ishte rasti i insertit tuaj, që është i detyruar të punoj për të bërë diçka për familjen, ka dhe raste të familjeve abuzive dhe këtu unë duhet të ndalem në mënyrë të posaçme. Më lejoni ta theksoj. Unë kam parë vetë me sytë e mi, edhe vitin përpara, por dhe tani, prindër vanitos, dembel, parazit, cinik, që vampir, të shëmtuar, që duan të pinë gjak nga fëmijët e tyre të vegjël minor me kocka të holla, të pa ushqyer, me mungesa serioze vitaminash të cilët lypin dhe babai i tyre rrin në kafene si një vanitos dhe pi konjak, pi kafe, pi raki dhe pret parat që vijnë nga shitja, nga puna e fëmijës, nga lypja e tjerë e tjerë. Kjo lloj kategorie duhet penalizuar pa diskutim. Këta janë, këta nuk janë katar, po këta janë kriminal dhe duhen trajtuar si të tillë. Pa diskutim, fëmijët që bëjnë punë të këqija që janë detyruar të punojnë para kohë duhen vënë në mbrojtje, duhen vënë në mbrojtje sociale. Sistemi i sotshëm i mbrojtjes sociale të fëmijëve në Shqipëri është i plot. Domethënë ka institucione. Jo, ne nuk kemi vojtë unë njërë nga mungesa institucioneve apo nga mungesa e ligjeve. Ne i kemi edhe institucionet, edhe ligjet, edhe rregulloret, edhe udhëzimet. Çdo gjë nga ana ligjore është e kopësitur, por kur vjen puna, kemi raste të fëmijëve që vinë shesin facoleta, bijuteri, çokolata, banane, lajnë xhamat e makinave, lustrojnë këpucët e bëjnë punë të tjera si këto. Pra, megjithëse e kemi një bazë ligjore kaq të mirë dhe këto institucione të ngritura shpaguan për t'i larguar fëmijët nga puna e detyruar, sërish fëmijët vazhdojnë të jenë aty. Dhe janë po të njëjtët. Do të thënë ti mund të identifikosh një ditë dhe ditën tjetër, muajin tjetër, vitin tjetër i ke pa aty. Duhet ta ndajmë në dy pjesë, duhet bëjmë një prerje dikotomike të këtyre dy anëve që thatë ju. Po, ne kemi legislacion, kemi dokumentacion, kemi strategji, kemi plane veprimi për të shmangur punët e këqija të fëmijëve ose punët për fëmijët. Dhe këto janë në përgjithësi janë kompatibile, janë të përputhura me normat europiane. Thash janë në kontrollin e ILO-s, organizatës ndërkombëtare të punës apo të organizatave të tjera të rëndësishme që janë omnipotente, janë të fuqishme dhe qeveria shqiptare ka qenë detyruar që ti nënshkruaj. Pra ana dokumentare është në rregull. Edhe ekzistenca e institucioneve që duhen për të zbatuar këto politika, këtë legjislacion ekzistojnë. Mund të ketë mangësi. Çështja është që këto institucione duhet të jenë shumë më të fuqishme dhe shumë më rezultative për të mbrojtur fëmijët nga puna. Shikoni, unë gjithmonë them që nëse duam të shpëtojmë fëmijët, ne duhet të shëndoshim familjen. Është absolutisht. Këto janë fenomene që burojnë nga familja. Dhe me qenë që jam këtu në televizionin tuaj të nderuar, unë kam thënë gjithmonë, duhem politika për të mbështetur familjen. Në qoftë se duhem ta, pra, përderisa jemi në gjendje ta bëjmë diagnostikimin e fenomenit, pra ta gjejmë sëmundjen, të gjejmë dhe shkakun e saj që buron nga varfëria në familje, është njëra pjesë. Pastaj ka pjesa tjetër është që ka të bëjë me disfunksionimin edukativ të familjes, sepse ka familje të cilat edhe pse mund të kenë gjendje ekonomike relativisht mirë, në nivelet e pranueshme, prapse prap, për shkak të mungesës së sistemit edukimit, për shkak të sistemeve me defekte të prindërimit në këto familje, fëmijët dalin në rrugë dhe bëjnë punë të këqija, lypin për qëllime të caktuara të tyre. Konkretisht, cilat mund të jenë këto politika që mund ta ndihmojnë familjen në rrjedhimisht edhe fëmijën për të mos punuar? Po, e para njëherë, duke qenë që shkaku një nga shkaqet kryesore është varfëria, do të thotë që duhet mbështetur familja nga pikpamja ekonomike. Domethënë, pavarësisht që ju e dini që në shoqërinë tonë shteti ynë ka një sistem të ndihmës ekonomike ku trajtohen rreth 50-55 mijë familje, se kam tani shifrën të saktë, të precize, po kaq është në këto nivele. Ju e dini që kjo ndihmë ekonomike apo jo është modeste, apo ne duhet jemi të vërtetë shumë modeste. Është, hajde edhe qesharake ta pranojmë. Është shumë modeste. Unë e kuptoj që politikat sociale bëhen kur shteti ka dhjam, kur shteti ka pasuri që të ndajë, se po spate nuk ke si shpëndar. Po megjithatë niveli i ndihmës ekonomike nuk e justifikon si thua atë nivel të thellë që ka varfëria në këto familje. Kjo është e para. E dyta, unë mendoj që pjesa e investimeve të shtetit duhet të përqendrohet tek familja. Unë e kam thënë dhe herë të tjera, po e them dhe tek ju. Në qoftë se duam të shmangim fenomene të tilla, sikurse është ky që po diskutojmë sot, prania e fëmijëve në rrugë, që bëjnë punë të këqija, që bëjnë punë jashtë moshës së tyre, apo problemet të tjera që kanë të bëjnë me varfërinë në familje etj. Etj. Atëherë kjo do të thotë që vëmendja strategjikisht e shtetit duhet përqendrohet tek familja, do mbështetur familja më shumë nga ana ekonomike, do mbështetur nga pikpamja e edukimit. Familja është një institucion i madh i sigurisë morale, domethënë fëmijët
rriten në familie. E dyta, ne kemi nevoj për të bëjmë politika akoma më të forta për të tërhequr këta fëmijë në shkollë. Ju garantoj që pjesa më e madhe e këtyre fëmijëve në situatë rrugë janë fëmijë që e kanë braktisur shkollimin, pra janë larguar nga shkolla. Ndërsa rasti i Insertit ishte që bashkë me motrën ishin në zonës të shkëlqyer dhe detyroheshin të dilnin atë. Ka dhe të tillë dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Imagjinoni që të bësh punë dhe ti jesh i shkëlqyer në shkollë, kjo do të thotë që është një gjë e jashtëzakonshme. Po pjesa më e madhe, sidomos në zonat rurale, janë nga ata që braktisin shkollën. Dhe ju e dini që një fëmijë që largohet nga sistemi i edukimit nuk e ka të ardhmen e mirë. Ai është njëri që në jetë do jetë i dështuar, nuk do ketë kushtet që të integrohet në tregun e punës, nuk do ketë mundësi që të krijojë një familje të shëndetshme dhe të sjellë pasardhës të mirë, po mos harroni ta fëmijët e sotshëm, qoftë këta që janë në rrugë, janë qytetarët e nesërm të këtij vendi, që kështu që do thotë për fëmijët duhet të tregojmë shumë kujdes. Unë gjithmonë them edhe në librat që kam shkruar, kujdesi për fëmijët nuk është kurrë i tepërt. Domethënë duhet të përqendrohemi në mënyrë të veçantë tek fëmijët që bëjnë këto lloj punësh dhe natyrisht duhet i mbrojmë ata sepse këta fëmijë që janë në këtë situatë duhet të dini që janë kontingjenti kryesor mbi të cilët spekulojnë pastaj kriminalët, pedofilët, incestualët, njerëzit e tjerë që i përdorin ata për qëllime të natyrave të ndryshme, sepse një fëmijë që është i varfër dhe është i pambrojtur, pra është në situatë rruge, pa prindrit, ai ishte absolutisht i rrezikuar nga rreziqet e rrugës. Ky është njëri aspekt, fëmijët që punojnë dhe bëjnë punë të tilla në qytet, po në zonat thella, puna e fëmijëve është një gjë normale, që fëmijët punojnë tokën, të kullosin baktit, të kujdesen për produktet bujqësore të zonës apo t'i çojnë ato në treg, t'i shesin, është një gjë normale edhe për shkak të mentalitetit që sapo kalon një moshë caktuar, djali bëhet burr, vajza bëhet grua dhe duhet i dali krah babait apo nënës. Dhe ky është një fenomen më shqetësues se sa disa raste sporadike të fëmijëve që ndoshta janë të detyruar të punojnë në qytet. Po ky është mentaliteti i zonave të thella. Ju vini re një ndryshim të këtij mentaliteti? Pa diskutim. Bëdin çosa do të bëjmë diagnozë të diferencuar fenomeni i punëve të këqija të fëmijëve ose i punës së fëmijëve, i shfrytëzimit më saktë të fëmijëve për punë në zonat rurale është një fenomen endemik, është një fenomen i brendshëm, i natyrshëm, i nënkuptuar dhe madje edhe i mirë kuptuar nga pikpamja sociale. Që ky është një problem, absolutisht, është një gjë normale. Absolutisht. Shikoni, unë e di që e kanë të vështirë njerëzit që unë t'ju them për kufizimin e fëminisë, që është nga mosha 0 deri në 18 vjeç, pra do të thotë deri në moshën 18 vjeç fëmia është mirë. Legislacioni jone ka deri në moshën 16 vjeç. Domethënë nga mosha 16 vjeç fëmia mund të punojë, po mund të punojë në punë të përshtatshme për ta, për moshën e tyre. Pra deri në moshën 18 vjeç ai duhet të jetë në sisteme të tjera të formimit, të edukimit, të rritjes, të osmozës, të formimit fizik, intelektual, shpirtëror, të gjitha llojeve të formimeve për të bërë gatshëm për të hyrë në rrugët e jetës dhe në botën e punës, në botën e madhe të pafundme të punës. Mirë, po imagjinoni fëmijët që janë në zonat rurale, një pjesë prej tyre ju i keni parë, janë fëmijë të drobitur, fëmijë anemik, deformohen, kanë deformime fizike, kanë prapambetje të zhvillimit intelektual dhe të zhvillimit mendor, pikërisht nga që në vend që të merren me atë që i ndihmon, i akseleron në zhvillimin e tyre, ne i fusim në disa fenomene, në disa rrugë retrograde, konservatore, shkatërruese, siç është puna e parakoshme dhe e tepërt e panevojshme dhe papranueshme për moshën e tyre dhe këta pasaj këta fëmijë ju e dini që mbeti janë fëmijë që prapambeten, janë të vështirë në kur vim puna për të qenë në kompeticion, në garë me të tjerë, të tjerë, të tjerë, dhe kjo pasaj krijon ato shtresat që nga fëmijë të abuzuar në përmjet punës, kthehen në fëmijë që në qytetar nëse të marginalizuar. Njërë si nuk arrin do të kapin tingullin e kohës e ritmin e saj. Gjithsesi ne shohim të fëmijët punë të natyrave të ndryshme, nga shitja e fazoletave, apo e bijuterive, deri te mbledhja e kromit, ndarje e mbetjeve, të mbeturinave, marja e këtyre mbeturinave, ndoshta kanaçe nga koshat, lypje e tjere tjere. Si mund t'i kategorizojmë këto lloj punësh, cilat duhen adresuar më shpejt, sepse shohim që disa prej tyre janë të identifikuara prej kohësh, por nuk ndërmerret një mas. Unë mendoj që ka ardhur momenti që lidhur me këtë veprimtari absolutisht do ta quajë kriminale, sepse natyrisht është kundër shëndetit të fëmijëve, është kundër zhvillimit të tyre dhe çdo gjë që është e kundër natyrshme ka pasoja në këtë rast kriminale, se kriminal nuk do thotë ta vrasësh, se ne kemi dim vetëm për kufizimin klasik kur themi kriminal. Jo, jo. Edhe ai që bën këtë shfrytëzim jo normal të fëmijës është pikërisht në pozita të tilla. Unë mendoj që fëmijët duhen vënë në mbrojtje, jo vetëm në pikpamje të legjislacionit, por edhe në pikpamje të masave konkrete.
Që do të thotë, unë mendoj që ka ardhur koha që në përmjet ekipeve task force si mund të ngri shteti, ka mundësi që këta fëmijë të identifikojnë. Dhe, naturisht, përgjegjësia duhet të mbajnë prindrit për këta. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata të moshën fëminore po e shtynë 21 vjeç adoleshencën që ne europianët kemi 18 dhe ata e shtynë 21, dini pse? Se duan që të shtojnë përgjegjësinë prindërore për fëmijët. Pra, në qoftë fëmia në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fëmijë kur them deri në moshën në kufit të sipërm të adoleshencës, kryen një veprimtari antishoqërore ose kriminale, për këtë mban përgjegjësi dhe familja. Në këtë kontekst do të thoja që ne kemi nevojë që ta shtojmë dozën e ndëshkimit të familjeve në mënyrë që ata ta ndjejnë përgjegjësinë prindërore për fëmijët e tyre. Domethënë ata duhet përgjigjen për këtë shfrytëzim të padrejtë që u bëjnë fëmijët e tyre. Fëmijët do ta marrin vesh këta prindërit tan, sidomos këta që i përdorin fëmijët për punë. Nuk janë pronë e tyre. Nuk janë pronë e tyre fëmijët, sepse këta i konsiderojnë si pronë private dhe mund të bëjnë çfarë të duan me ta. I heqin nga shkolla dhe i çojnë në punë. I heqin nga shtëpia dhe i nxjerrin në rrugë për të bypur apo për të bërë për të shitur domate apo për të patate apo për të bërë punë të tjera. Të tillë prindër që bëjnë veprime të tilla absolutisht duhen ndëshkuar, pra duhen identifikuar. Këta fëmijë kur janë shumë iniciativa që janë marrë nga UNICEF dhe po marr një organizatë ndërkombëtare që është e pranishme dhe që ka dhënë kontribute shumë të mëdha në këtë çështje për mbrojtjen e fëmijëve. Në Shqipëri janë bërë konventa, janë bërë konferenca, janë bërë trajnime, kualifikime, janë ngritur ekipe mobile në përbashki. Por shumë unë nuk e kuptoj që në përbashkitë tona ka një departament drejtori që merret me problemet e fëmijëve dhe të grave. Një më fot. Aja, njësit për mbrojtjen e fëmijëve. Tashi këto drejtje e mori, se pjesa më e madhe këtyre fëmijëve në për këto qytete, po këto qytete tona nuk janë kaq shumë metropolitane. Ish Tiranën të tjerat janë që mund t'i shikosh, mund t'i numërosh me një shëtitje me biçikletë. Të numërosh se sa fëmijë ke sot në gjendje situatë rruge, të kujt janë këta fëmijë që mund t'i gjesh, pra me një ekip mobile, qoftë të njësisë edhe të policisë, mund të identifikosh dhe natyrisht të intervenohet nga shteti me këta prindër në mënyrë që të reduktohet fenomeni. Vetë vetiu këy nuk reduktohet. Kur vjen puna te zgjidhjet, gjithmonë ne përpiqemi të shpikim diçka ose të themi që ja e kemi bërë ne, do bëjmë këtë, do bëjmë atë, ndërkohë që fare mirë mund të adoptojmë metoda që i kanë patur edhe vendet të tjera në zhvillim, si ne që i kanë zgjidhur në mënyra të ndryshme. Cilat janë disa nga modelet më të suksesshme që ne t'i adoptojmë edhe këtu në realitetin tonë shqiptar nga vendet të tjera, se nuk është e nevojshme që ne të shpikim rrotën për çdo gjë vetë këtu. Shikoni, në këtë luftën e madhe për të mbrojtur fëmijët nga punë tek qija ose për të mbrojtur ata nga situata e rrugës, ka praktika të mira, ka praktika të njohura, ka standarde të tyre. Dhe natyrisht këto standarde janë të diversifikuara, ndryshe janë në vendet perëndimore, bie fjala unë nga mbasu rastin, shikoj që nga Edimburgu deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës modele të shkëlqyera, modele perfekte për të mbrojtur fëmijët. Dhe në të gjitha rastet kanë vënë që mbështetja ekonomike e familjes ka qenë faktori kryesor zbutës. Natyrisht vendet ish komuniste, edhe ato kanë praktikat e tyre, ka vende që e kanë shumë të mirë të situatë, po ju marë dy modelet, pak modelin Çek dhe modelin Ungarez, që i kanë parë vetë me sytë e mi. Kanë ekipe, kanë mënyra, kanë mjete, kanë taktika, kanë forma për t'i larguar fëmijët nga rruga. Dhe po të vini re, në këto qytete, Lypsar ka në çdo qytet, apo ju e dini, dhe në New York, që i kanë parë rrugës, njerëz, fëmijë që është e vërtet, kjo është e vërtet, i kemi parë, por janë shumë të reduktuar në raport me popullsinë. Pra fenomeni, trashja e këtij fenomeni tek ne është më e madhe se sa në këto vende. Prandaj do të thotë që dhe veprimet duhet të jenë më të guximshme. Praktikat janë, nuk është puna se e thash dhe pak përpara, nuk se na mungojnë as përvoja tek ne as institucionet. Çështja është duhet intensifikuar spari të menduarit se çfarë duhet bëjmë me këtë çështje, pra të heqim dorë nga përtatësia mendore ose nga trajtimi linear, domethënë fëmijët në situatë rrugë, si sot dhe 20 vjet përpara, po ato metoda, po ajo mënyrë janë kaq më shumë, situata është ekonomike, është e lidhur kështu në fshat, kështu në qytet. Ne nuk jemi këtu për të bërë studime sociologjike, jemi bërë për të bërë veprime. Domethënë, tani më duhet bërë një operacion kirurgikal i këtij fenomeni, siç është problemi i fëmijëve, që me që 12 qershori është dita e kundër punës së keqe të fëmijëve. Prandaj u them që ndoshta një shikim më integral nga Ministria e çështjeve sociale dhe veçanërisht e bashkive, sepse kini parasysh jemi në situatë kur është decentralizuar, janë decentralizuar shërbimet. Mua më vjen keq që bashkit, 61 bashkit, akoma trajtimin e fëmijëve që janë në situatë vështirë ekonomike, apo që bëjnë punë të këqija, e kanë në trajtim periferik.
Pra, më shumë meren ku problemet që kanë me të drejt, me gratë, me dhunën, ndaj grave, me divorcet, me të moshuarit, dhe ato janë probleme sociale me peshë në jetën shoqërore. Po, drejt që e mori, problemet sociale që kanë bëjnë me fëmijët janë prioritare. Do të jenë në rendin në kalendarin kryesor të punës kryetarit bashkisë, kur ullet në tavolinë, do të ishte mirë ta fillonte me një informacion fare të shkurtër, gjysmë faqe, lidhur me situatën dhe problemet e fëmijëve që janë në situatë rruge apo që bëjnë punë të këqija. Si ndikoi pandemia gjatë kësaj periudhe ndoshta për rritjen e një shifre të caktuar për fëmijët që po punojnë, për rritjen e varfërisë që i detyron këta fëmijë dalin më shumë në rrugë, si e keni parë ju? Jo, pandemia ishte një fenomen sociomjekësor i cili solli anë të mira dhe anë të këqija. Doja mos anë të këqija janë ishin më shumë, sepse na mori jetë njerëzish rreth 3500 veta në Shqipëri dhe miliona në planet. Po, ama na dha ca mësime të mira, ca mësime që ishin të domosdoshme, sikurse ishte në ato kohë u forcuan që uniteti familjar, raporti midis prindërve, pati përmirësime në kuotat e prindërimit. Domethënë, prindrit e panë që fëmijët e tyre po rriteshin dhe që ishin në situatë shkolle. Pandemia i detyroi që fëmijët që dilnin në rrugë dhe bënin punë të këqija u detyruan të po nuk vdiqëm drejt që e mori, edhe kur këta fëmijë që sot i nxjerrim në rrugë gjatë 3 muajve, 4 muajve sa vajtjeve pandemisë që ishte restriktive, i mbajtëm brenda shtëpisë, pra jetuam dhe mbijetuam me ato kushte ekonomike. Sigurisht, pandemia ka ndikimet e veta, ka pasojat e veta, por unë mendoj që nuk se është ndonjë faktor që mund të jetë shkaktari drejt për drejt që mund të ndikojë në agravimin ose në shtimin e këtij fenomeni. Për mua ajo që është faktori kryesor është absolutisht stofi edukativ i familjes, funksionaliteti i familjes. Ktu brenda kësaj duhet shikojmë ndihmën ekonomike, mbështetjen ekonomike që duhet japim nga shteti, funksionimin e prindërimit, strukturën funksionale të familjes, pra do të thotë që përgjegjësinë prindërore. Po drejt që e mori tashi këta prindër, sidomos kur janë në kushtet mira fizike dhe të aftëse, ka dhe raste që ne i nxjerrim në televizion dhe të vjen keq kur shikon fëmijë që kanë punuar se babain e ka të paralizuar dhe nënën e ka, ku diun, me të meta mendore. Dhe është një situatë tragjike ajo dhe ti, në kushtet kur s'kan asit të ardhur, duket që edhe ne e mbyllim syrin dhe me do punojnë ata fëmijë se s'kan si ja bëjnë me se do jetojnë. Edhe ky nuk është justifikim, edhe ky është i papranueshëm. Në këtë rast, pushteti vendor, bashkia duhet nëpërmjet fondeve të saj sociale, ato që i përdor për të mbjellur PEM apo që bën tendera për qefin e vet, pastaj që të mos hym te këto gjë, disa nga ato para të fondit social duhet i bashkojnë me për fëmijët e dyta. E dyta, ne kemi nevojë të rritim një lloj frime humaniste, një lloj bashkimi komplementar të fondeve të buxhetit të shtetit me donator të ndryshëm dhe me biznesin. Po tani neve kemi biznesmen kaq të fuqishëm që kujtun të krijohet ky fondi social në këto bashkitë, një sasi parash që vin nga buxheti i shtetit, që vin nga pushteti vendor dhe nga donatorët, gjithë ky fond të mund të përdoret për familje të tilla që sepse ne duhet ta edim, siç e thash, nëse është një familje e tillë që babai i paralizuar, nëna me meta mendore, po tani dhe pa të ardhur, si në çfarë mënyrë dorojnë me frymën e shenjtë, pra duhet gjatë një zgjidhje, dy janë zgjidhjet. O do e mbështesim me këto fondet sociale, o do fëmijët do dalin në rrugë të punojnë dhe të rrezikojnë identiteti i tyre fëminor dhe të jenë përballë rrezikeve që nga ato fëminore deri tek ato ekzistenciale. Një pyetje të fundit, profesor, roli i shkollës, cili është në këto situata të tilla? Se mësuesit arrin ta dallojnë një fëmijë që ka probleme ekonomike, që detyrohet të punojë, jo këto punët e rëndomta që ne jemi mësuar të shohim këtu në Tiranë, po edhe punë të tjera që janë, ndoshta janë pranë familjes, punimi i tokës apo punë të tjera që kanë lidhje me fshatin, por që mësuesit janë në gjendje të dallojnë këto. Roli i shkollës cili është për të luftuar këtë fenomen? Shkolla është një institucion polivalent shumë i rëndësishëm dhe ka shumë role dhe shumë gjëra. Unë natyrisht nuk them, nuk duhet ta bëjmë kokë dashi shkollën dhe të kërkojmë shkollës ato që duhet të kërkojmë familjes, se kemi rënë në një gjendje kaotike të paqartë, her pas here kur diskutojmë edhe në media, dhe nga njëri kërkojmë shkollës ato që duhet të kërkojmë familjes dhe i kërkojmë familjes ato që duhet të kërkojmë shkollën. Kjo përzierje e roleve të institucioneve bën keq dhe krijon një situatë flu që asnjëri prej tyre nuk ditë mbaj përgjegjësitë dhe rolet e veta. Shkolla s'pari të tërheqë fëmijët e moshës shkollore në shkollë. Dhe në bashkëpunim me pushtetin lokal dhe me pushtetin vendor të zbatohet ligji. Pra këta fëmijë që lën shkollën dhe dalin për të punuar,
tu ka përgjegjësi shkolla. Dhe këtu nuk është fjala vetëm për të evidentuar braktisje e shkollës, atë termin e generalizues, për të futur brenda të gjithë fëmijët që nuk vinë, për pavarësisht nga arsyet që kanë. Pra do të thotë shkolla është institucion i rëndësishëm i formimit dhe i edukimit. Në qoftë se fëmijët do t'i mbajmë në këtë institucion, brenda këtij institucioni, dhe atë institucioni tjetër akoma më të rëndësishëm, sikurse është familja, do të thotë që ne kemi mundësi që ti mbajmë këta të rinj që vetë të rezistojnë edhe kur mund t'ju kërkohet që të dalin për të punuar. Pra ata duhet ta ndjejnë, duhet kuptojnë se cilat janë detyrat e tyre prioritare. Kështu që shkolla ka shumë rëndësi për është institucioni i rëndësishëm për formimin qytetar dhe një fëmijë që formohet qytetarisht do e mosh që ai është në gjendje pastaj individualisht i shmanget rrezikeve që vijnë nga puna e keqe. Profesor, shumë faleminderit, ishte kënaqësi që ju kishim në studio. Pavarësisht se tema për cilën folëm është një problematikë që vijon, duke shpresuar që të minimizohet në vijim deri në eliminimin e punës së fëmijëve, nëse është kjo e mundur. Edhe unë kënaqja shumë me ju të dy dhe ju uroj shumë suksese. Faleminderit.